Miki, me qa mua beti mami babi shpia, nëse ti do të jetoje në shtëpi me disa personajet caktuara, unë dua një koment nga ty, shumë të shkurtër, preciz, në kokë, bam, okej? Okay? Jepi. Jemi në rubrikë nëse do të jetoje në shtëpi me. Po. DJ Viki, nëse do të jetoje në shtëpi me Kevina Akthjella. Edhe s'do të jetoja, do të. DJ Viki, nëse do të jetoje në shtëpi me Flori Mumajesi? Zjarë. Qfar do bënit për shumë? Kush do gatunte? Kush do zi? Kush do lanë të qorapet? Po jo, ne në fakt gjatë sezoneve që kemi pasur të verës, kemi pas një lokacion ku rinim për kohë gjatë, që bënim gjithë sezonin edhe kemi jetu si me Florin si grupe dhe ka qenë spektakulare. Se cili bënte punën e vetë që ishte vendosur në fillim. Aha. Dhe... Qa punë e ishte vendosur ty? Po, unë haja lafe. Po të tjerë qa hanin? Qo, du më dhe më përgjithsi se cili bënd të diçka. Për shumë, njëri mere me gatimin, tjetëri mere me blerje, tjetëri mere me pastrimin, tjetëri mere me këtë, me këtë, me këtë. Kështu që me qunat është prallë me jetu, qa fletë. Normalisht. DJ Viki, nëse do të jetoje me Eltoni Lirianin? Eltoni Lirianin e kam shok. Është super, është personazhi papar. Edhe mendoj që është një nga njerëzit më inteligjent. Po. Që kam arritur të kuptoj unë çfarë inteligjence mund të kenë njerëzit. Edhe shumë i zgjut. Dhe po të jetoja me Eltonin Lirianin, nuk e di. Shumë bukur të ishte. Do të bënte të lexoje libra dhe ti. Po. Ai ka lexuar shumë libra, po, pafund po, libra. Nëse do të jetoje me Bleona Qereti. Qete pa. Qëqa, adolescenca! Latar. Lahtar? Latar. Ha, është qik, duke ti qik si gocë urdhëruse kështu, laj qik të, ajde bëj qik të. Unë i shtypur kam qenë gjithë jetës, nuk është që më do më bëndoj për shtypje. Nëse do të jetoje në një shtëpi me DJ Aldo. Aldo në kam shok prej shumë viteve dhe gallatat më të mëdhaja që mund të kem bërë, që në lidhjen që në fillim kur kam i qenë DJ, kam me të zotrin këtu. Ashtu? Po, mund të na thuash një ndër gallatat që të vjen. Shumë, nuk di çfarë të them, po shumë janë shumë, domethënë janë nga këto çeshmet si kur jeni në klasë të 8 që të kape çeshmja kot në bankë dhe nuk ndalon. Au, ato janë. Kemi qenë një grup, kemi qenë një grup çunash bashkë dhe me Aldon. Mhm. Edhe kemi kaluar kohë shumë bukur. Dhe është DJ dhe është për mendimin tim i vetmi DJ që krijoi disa standarde në çmime, në mënyrën se si funksionon nata, në mënyrën se si ka ngritur dhe brendin e tij dhe për punën që ka bërë. Bravo. E pra i dashur Viki. Kto ishin edhe personazhet për rubrikën tonë nëse do të jetoje në shtëpi me. Nice.